sot, pikërisht në këtë fazë, duke pasur parasysh se tani më janë bërë disa vite që është ecur përpara mbi bazën e një lehtësimi të bërë më parë, është koha për të riparë të gjithë proceset dhe për të bërë një lehtësim tjetër. Ne po bëjmë punën tonë nga brenda institucioneve, por në fund të ditës kjo është një punë që bëhet për sipërmarrjen dhe për lehtësinë e të bërit biznes në Shqipëri. Kështu që ju jeni edhe objekti dhe subjekti i kësaj pune, dhe për këtë arsye kontributi juaj është jo vetëm i mirëseardhur, por është edhe i domosdoshëm, i pa zëvendësueshëm. Në këtë proces, Ministria do të bëjë paralelisht edhe takime specifike me të gjithë sektorët dhe nën sektorët, edhe intervista në thonjza të aktorëve të caktuar në çdo sektor për të marrë mbrapsht sa më shumë informacion edhe sa më shumë sugjerime praktike që vijnë nga realiteti i përditshëm i punës edhe që nuk dalin dot as nga çfarë lexojmë në letra dhe as nga analizat që mund të bëjmë letra. Kjo është pak a shumë arsyeja e këtij takimi dhe në ndërkohë ne po vazhdojmë punën edhe tani që jemi në fazën e diskutimit të buxhetit të vitit ardhshëm, do të vendosim edhe më shumë fokus tek revolucioni digital, duke rritur kapacitetet dhe duke shtuar shërbimet e reja. Kemi nisur edhe një punë shumë inovative me mbështetjen dhe asistencën dhe besojmë ne procese të caktuara duke filluar që nga procesi i prokurimeve publike, për cilin kemi një projekt shumë ambicios që do të kërkoj kohën e vetë, por ne jemi besim plot që brenda këtij mandati do të kemi një sistem komplet të revolucionarizuar të prokurimeve publike, me shumë më tepër komponent teknologjik dhe me shumë më pak komponent njerëzor, në mënyrë që prokurimet të jenë sa më transparente dhe sa më të drejta në të gjitha nivellet. Po ashtu kemi ecur përpara dhe besoj që keni ndjekur me ligjin e me projektin e krijimit të një shoqërie SHA që do të bëj shoqërie publike që do të bëj gjithë procesin e blerjeve të përqendruara, çka faktikisht deri më sot e bën agjencia e blerjeve të përqendruara pranë Ministrisë së Punës së Brendshme. Kjo do të jetë një shoqëri publike që do të krijojë shumë më tepër akses dhe do të ketë shumë më tepër detyrimisht edhe transparencë, edhe llogaridhënie në raport me interesin publik dhe me interesin e gjithë operatorëve.